procedurën. Kreu i Shishit Vishaj Azilika ka raportuar në Komisionin e Sigurisë për çështjen e pajisjes së përgjimit. Ai konfirmoi para deputetëve dhe publikut se përpara 2 muajsh një pajisje përgjimi është vendosur në Vlorë, por nuk është deklaruar. 2 muaj të shkuar ne morëm informacion që një pajisje e teknologjisë së lartë kishte ardhur në Shqipëri dhe gjithashtu e dinim që ajo pajisje ose më saktë informuan që ajo pajisje ishte vendosur në Vlorë për trajnim. Dhe kjo pajisje ishte IMC Catcher. Ajo që ishte problematike, ishte se pajisja kisha ardhur, ose të paktën, ashtu që në thane, ishte një pajisje cila nuk ishte deklaruar e hyrë brenda. Për këtë arsye, ishte shqetësuar si një pajisje e tillë mund të përdoret edhe në mënyrë ilegjitime, pra jo të ligjshme, mora kontakt me prokurorin e përgjithshëm edhe i raportova për informacionin që ne kishim marrë. Gjatë seancës dëgjimore, Visho Ajazi konfirmoi se ka informuar gojarisht prokurorin e përgjithshëm për këtë indicie dhe më pas të njëjtat shpjegime ja ka dhënë edhe presidentit, pasi ky i fundit e ka thirrur për ta informuar. Ndërsa pyetjes se pse nuk ja ka dhënë këtë informacion edhe kryeministrit, Visho Ajazi ju përgjigj. Ai ishte një informacion i cili pa konfirmuar dhe si tillë nuk mund të shkonte direkt te kryeministri pa qenë e konfirmuar. Pajisja e përgjimit sipas Visho Ajazit është legjitime dhe e përdorshme në të gjithë botën, por deklaroi se nuk e ka parë asnjëherë dhe nuk ka informacion për kapacitetet e saj. Pajisja përdoret në një ambient trajnimi në Vlorë nga policia italiane, por ai nuk konfirmoi nëse kjo pajisje është përdorur për përgjim, pasi nuk është në tagrin e institucionit që drejton. Për asnjë arsye, për asnjë moment ne nuk kemi interesuar të dimë se si është përdorur kjo pajisje, pasi nuk është në tagrin ton për ta. Ajo kalonte në tagrin e prokurorisë përgjithshme, nuk kemi asnjë informacion lidhur se kush është përgjuar. Dhe pse është përgjuar, shërbimi është komplet jashtë kësaj.